Shikues të nderuar, në kuadrët e misionit intervista, jemi në Ferizaj, saksisht në qendrën Plus Center të Ferizajt, ku do të zhvillojmë një bisedë me pronarin e kësaj qendre, zotrin Suleiman Neziri. Ka dy muaj më tepër që qeveria e Kosovës, të gjitha prodhimeve që vijnë nga Serbia, para mallave serbe, ka vënë një taks prej 100%. Por është pikërisht Suleiman Neziri, arsyeja që do ta zhvillojmë këtë intervistë, sepse ky mallrat serbe qysh nga themelimi i qendrës, fillimisht Plus Market, e deri më sot nuk e ka marrë asnjë prodhim nga Serbia. Zoti Neziri, ju falenderojmë që ndatë kohën për realizimin e kësaj interviste. Faleminderit, unë ju falenderoj juve si televizion Dielli që keni gjetë kohë me ardhmën deri në qendrën tonë. Megjithse qendra jonë qysh pi fillimit nuk ka pasën mallë Serbisë kurrë. Megjithse kur ka fillue mas luftës me njëherë, kemi qenë me ishë Jugoslavina, janë konë disa artikuj, po faktikisht tash nuk mujna me i morën ato. Do në thëtë, qeveria e Kosovës pi fillimit, do me thonën e derim tani, e ka bo një bashkëpunim shumë të madhë me Republikën e Serbisë, ma letë ke mujtë të mi morë mallat në Republikën e Serbisë, ka pasë letësira shumë, si kurse për shumën le kemi me Shqiprinë. Shqiprina kemi edhe sot dhe tutje kemi pëngesave. Dashti Zoti që tashe tutje, kjo qeveria Haradinaj, e ka bon një mrekulli për mendimin tem, jo vetëm për plus për qendrën tonë, por e ka bon një mrekulli të mirë që javnoj taksën Serbijës 100%. Aja, kjo taksa ka ndasht të vënohet, me gjithëson, jo pak vënë, po shumë vënë, po thënë një fjallë populore ma mirë vënë se kurë, e ka bon një me jehon të madhe. Me gjithë se une shumë kam bon reklam për këtë qendrim që ka morë qeveria sot, po populli nuk e ka për fil reklamën time, me gjithë se edhe televizionet tona mjeresht që i kemi, du t'i përmendi me emna RTK-n, këtë vënë, Nistenishin e shumë televizionet private, ata ma shumë se du thuja se janë mbarë prej Republikës Serbisë të i bon reklama, e reklamat vendore pak jenë për fil, për flasë të kalume, kurse tash i kemi punë pak ma mirë, se Ramushi e ka dhonë një provimin në fund, pamvarsisht se citata e politike që silët Kosovë, unë ato nuk jenë politikan që të flasë për politikë, sa i përket ekonomijës, Ramushi e ka dhonë një qëndrim shumë të mirë, një vendim e ka morë shumë të mirë, po ashtro edhe qeveria Haradina e ndryqala për vendosin e flamujve të produktit se kajt, po ofermallit produkti kajt është, mjeresht, vjen keq, ta them, disa marketin në komunën e Ferizajt kanë filue me vendosin edhe flamujt e Serbis, po para se t'i vënojnë flamujt e Serbis, leta kanë një të hidhër të kaluar, edhe leta marim për shembull, dhunimin e 20 minanave tona, shkatrimin e shtëpive, mbytjen e shumë lëftëtarve tonë, me ata përmendimin temë, kjo është një shkelje e gjakit kombit tonë, si kur se tja, ta ma mirë, në tavnojnë edhe, ofër flamonit, në qëkojnë në tavnojnë edhe një masakër që, si për shemëll, në Sretlona, që une falenderej shumë, në Sretlona, kure ka dhonë për shemëll, një lajmë në Radio Kosova e Lirë, mbi 7 milion shqiptarë e kanë dëgju shumica pe tyne me vajnë, me lëtë në sy, që në ka orë një mrekulli që penim dikun një zonë shqiptarit të folin, ose një radio. Kurse tash, edhe pushtetje ka harru këtë radio, se kam qenë vetë e këmë vizitue, radio në juve, ju falem dërë e shumë. Fillimisht, zotrin Neziri, e bërë një përmbledhjet përgjithshme, por ne do shkojmë në pika-pika. Fillimisht, në trego, kur keni fillu me veprimtarin tuaj si biznesmen? Apo si trektar në Ferizaj? Në Ferizaj këm fillu në vitin 73-4, unë e këm kryu dhe shkollën e trektisë e këm të kryune. Ma shumë nuk kam pas mundësi me shku kushtës, nga kanë leju me shku me kryu një fakultet. Në pitë 76-tës këm fillu në shtëpit manave, kërë hapë shtëpia manave, atër ka qenë drejtar Ali Musa. Tona ma vonë një kod pak para luftës, një 4 vite, 5 këm fillu, punu edhe private, këm pas një lokal dvogër në rrugën dritar një islami. Dhe aty, kemi pas një punë, ashtu kemi bo, jemi mundu me punu sa do pak, barëm për prodhimin tonë, por mjeresht
tregtarë që i kemë, sidomos mas luftës në Kosovë, e kanë, na kanë zhgënyje me një përkrahje ashtë fort produktit sërbë, sa që për mendimin temë kjo është maramense. Pse pe thamë këtë fjallë? Oshtë maramense se sot të shkojsh të shërbesh një anikit në prodhus, në prodhim, është dëm i madhë për neve. Une nuk e shëtë arsvishme, për shumët, asë nuk kanë penges, asë pi qeverisë, asë pi kërkuj. Nuk do të thotë që qeveria ta bëjnë një pengesë, sikur që ka bëjnë tash për shumë, nuk o këndosht me prunë Ramush, Haradina, qëtë vendim. Ky vendim o këndosht ta bje vetë popli, jo Ramushi. Si popli jo në dinë që ka jekën për anmikit. 500 vjetë, në sundoj, Turki. 150 vjetë, 100 asoj ka për shumë të Sërbi. Edhe sot, na pëngojmë mas molli Turkit edhe mas molli Sërbijës. Kjo është absurde për mendimin tamë. Si ona komtore, si ona fetore, nuk kanë dalën që ta folin një të vërtet, ti tregojnë popullit vetë që e vërteta është këtu, jo këtu. Tashmën e nuk po muj me zdiqka të më ndryshe. Pas fillimit, dhe më thonë, pas përfundimit të luftës, keni pasur plus marketin, apo disa vite më vonë? Jo, plus marketin e këmë hapë në vitin 2000. Në vitin 2000? Po. Dhe? Si kërë këmë hapë në vitin 2000, na kemi punu me mona tish Jugoslavisë, se ka qenë shoshnëure. Shoshnëure. Normalisht aty ka pas mal vetëm ti Jugosllavisë, nuk ka pas vetëm çfarë. Kur keni filluar ti aplikoni këto masa ju para 10 viteve apo 12? Kto kto i kam i kam para 2007-s. Para 2007-s. Dhe tash ka 2 vite që keni Plus Center pasi po Plus Center hop 2000 po këto e kemi 2006-ën e kemi privatizuar. 2006-ën jam bashkëpunëtor me Kemal Zariqin, Kemal Zariqi e udhëheq fabrikën e veglave, kurse unë me Feratin, djalin tim, dhe ndritjena kurse marketin u dheqi une, edhe Faruki, fast foodat u dheqë, Rahim Neziri dhe Alibaba, na i thëjmë Alibaba, nëse, Ali Qazimi. Ashtë një kompani. Ketë një kompani është. Po, ato i kanë, do me thonë në... Përgjësit e ndonë. Po, përgjësit i kanë ndonë, nuk janë me një numër fiskal, i kemi të ndonë, ashtu se është... Në regu, fabrika veglave. Po, fabrika veglave. Po në interesën, pas marjes kompetencave që keni zhvillue këtë qendër tregtare në Plus Center, si paraqitet sot tash situata? Pambarësisht, se ju po i referoj gjithmonë artikujve nga Serbia, tash edhe nga Turqia, me gjithat ne po në interesën, si ju po ja delni të keni një qendër të zhvilluar me shumë vizitor, ma dhe nga diaspora, me shumë konsumator, ndërsa mbrenda për lokalit tuaj nuk është asë një artikuj nga Republika e Serbisë. Kjo për në interesant. Unë e më fatlumë... Sepse konkurencen e keni shumë të egrë, më falni, Ferizaj njët si një qendër e madhe trektare, me shumë kompani, si që janë Viva Freshi, pastaj Super Viva, dhe shumë të tjera, por ju, me gjithat, ini ka qëndrëni stoikisht. Pa marsisht taksën që ka vendu qeveria që 2 muaj, kjo mua me duket që nuk ka ndiku shumë për mbrenda lokalit tuaj. As pak. Kjo. Kjo e ka vedisu pak qytetarin e komunës Ferizajt, ndoshta edhe ma gjërë, po saj përket taksës për mu s'ka ndoshtë njërë t'hish. Pse? Unë ashtë që ku me nduat artikull ta marë, po tëmë sinqeresht. Me gjithë se si e përmene ti për shumëll të vizitor të diasporë. Ndu dalë pak të diasporë ato në tim të prodhuz vendorë. Diaspora shqiptare, si do mos për shumën lobi Amerikan, sa ka bon për shtetin tonë, na nuk kemi bon asgjë. Si po flasë, si shoshni, si qeveri e Kosovë, pëse s'kemi bon asgjë? Ata për shumën atë shumë reklama kanë bon, atë shumë na kanë ndimue, për shumën të morëm se përdojnëm edhe të sporti. Shumën dhe kemi gjoklen edhe këtë që patarë në kë Shaqiri. Kur fitoj në Olimpiadën 2018 që ju majtë në Rusi, aty thuja kënë se gjysa kënë shqiptarë. Por Shaqiri dhe Gjakla, kërë mujtë të në Sërbinë, aty u boni reklamë shumë e madhe me këtë flamurin të unë, aty u këndosh pak qeveria bile të thirë edhe tja jep Shaqirit një mirënjohje shumë të mirë, morale, se për pare, s'ka nevojë mi thonë. Se pare Shaqiri ndoshtë akoma shumë se qeveria e Kosovës. Edhe diaspora, lobi Amerikan, lobi Gjerman, lobi Zvistran, lobi Austriak, Italian, të gjithë që kim.
aq shumë kanë kontribu sa që na nuk kemë mundësi t'ja vëthejmë. Si kurunet isha qenë pushtet, aty ne ja kisha bon biletat këtu se 100 euro, shamëll, ta morëm, një bilet këtu se. I kisha detyru ma orë gjdo mujnë Kosovë. Por sot, kur vjen koha verës, unë e kam shumë arsye ta thëmë këtë fjallë, një bashkadetar zvistron, apo gjerman, një bilet e pagun 700 franga, 800 euro, kjo është absurde, ka. Qysh me orë dhe, na vetë piko qitëm. Kemi aeroportin më të shtrajt në rajanë. O, është nërmale, ta është... Ta nuk jetë të punë. Shumit kanë fillu të ashtë me gjerë një shkutin. Sa këtë prodhimeve vendore që ma bone këtë pytje, prodhus vendore... Po? Jënë të kapur ma shumë prodhus vendore, du të atëmë të realitetin. Ma kanë boni ndim ashtu, e kanë kuptu edhe ata në fund që une e kam për një me këtë punë. Se të atëmë një fjali shumë të vërtet, ndo është ta prodhimi jëtë shamëll, si prodhus vendore du të quj ty, ma shumë unë të përkrojë prodhimin tonë se ti që e prodhanë. Pse? Sepse, i logaritë unë dhe gjona që jënë pak ma largë. Onë shumë mirë kur ti i ki për shumëll 10 punëtojë me një kompani. Tha ti merë rogat për qasoj kompanije. Pse unë t'i qoj miliardat në Sërbi, na e dim fërtë mirë që kur qeveria jonë i ka pranu, i ka që dikun 10 miliard mrena tyne viteve, 5 miliard në 5 vjetë, do të thotë kjo që kur e qeveria e thotë një përqindje t'i dje që t'i shtoja lirisht edhe një përqindje dhe qaqë. Shka do të thotë kjo? Na qeveria e Republikës Kosovës, në qëtë aspekt, nuk po flasë unë e dita u dheqin i shtetë. Por, për mendimin tem, ka bo një gabim shumë të ma. Pse? Qeveria Serbijës, do të dhe t'ju e për mërgjuje disa qeveritarëve tonë, të që i kanë përkra shumë, i kanë qupore shumë, ta shumë shumë arsyshme, qeveria Serbijës me adhoni me njoje dikujt pi Kosovë, nuk do të veqoj me emën ata, me emën dijen ku s'kanë punu me Serbijë, nuk e shka vëgjasën për këtë punë. Këtë dijen ku ka përvinë të markete, marketet nuk mund të këtë, një market, një person të këtë 50 markete, kjo është absurde. Po i ka po 50 markete me ndime në qeverisë të unë, se qeveria i përkër, i përkërao, pse i përkërao? Se qeveria shka një 5-6 milion euro, bankët, pi bankës bëtënore, bërsh, markete, për e vjovimin e markete, kur se unë në fabrikën tamë nuk me mora si qëndë, kua qëllime dhe gabimi këtu, ata ne të vinë ta ullëmtojnë, unë nuk kam drejt, ti ta shti pse qysh tek, po edhe zdo më ndonë, duke të më punej lirë. Edhe falenderoj Zotin. S'keni marrë asë njerë subvencionin? Jo, kur. Asë njerë? Kur. Heq. Asë për fabrike në rrëgjën që është prëdhem? Jo. Me gjithat kjo është... Si kur kishu morra për prëdhem për fabrike në rrëgjën, për ta thomë, shumë sinqeresht, sot unë i kisha 10 reporte. Shka do të kjo? Në që ato 10 reporte të një une që kisha fillu në fabriken, që u dheqin bi e menagjimi bënë shumë i një në fabrikë, sot na e keshëm, du me thonën, një ekonomi shumë të fortë, jo si ekonomi e ferizojtë, po gjithë Kosova. Kjo shumë realitetë. Por saj përket se pune, asë që kanë dashë, marë politiqartë, moralisht, vesh me na vizitu në halot e lezër. Ki pasër gjatë mujëve të fundit, disa vizita? Kanë pasë, në fund, po. Mësë japon që i pja u ki. Po mirë, ne për ju bëjmë pytin, ju mundi me dhonë përgjegjën, keni pas vizita nga ministri trektis. Kemi pas, unë i falenderoj, vishpa, unë i falenderoj. Po, ka qenë në... A i ka bërë një punë me gjithat, i ka dhonë një pompozitet. Sola Bekesh i ka qenë, unë i falenderoj, shumë. Deputetja, këtë. Po, deputetja, ka qenë në Enver Hoxha. Mirë. Kanë qenë e ndreshore. Për qka bisedohet? Po, bisedohet, ata ma shumë ti kanë orën për bisedimet e tonë. Po, pak a shumë e ta thunë drejtën kanë orën, pak mirit edhe votat e veta. Po, tjetëra që kanë orën, unë i përshëndes shumë edhe i falenderoj shumë, që ju karo nërmen mas 20 dite që egzista një market që nuk mon më në të sërbis. Kjo atë lidhet me taksën e qeveris? Po, normalisht. Se taksa e qeveris edhe kanë. Nuk ka pas, po. Një pritjet në gratja këmbo me atë mendimin tem. I këmë pas edhe prodhuis. A jeni në djeni, se unë i bona një pytje rrëth zhvillimit të plus centrit? Sepse tash plus centri nuk është mo plus market ka me... Po, qa ashtë. Ndo shta mbi 100 punëtor. 119 punëtor. 119 punëtor, disa menagjera, furnizimi nga prodhuesit vendor, nuk është që plus centri ka vetëm prodhime vendore, ka edhe prodhime të shteteve tjera. Është normale. Po, e tash që është normale, si kini arritur ju, ti mbulëni këtë handicap, sepse shumica marketeve në Kosovë, ndoshta 40-50% furnizimit përgjithshëm e kanë nga artikujt nga Serbia. Shumë e vërtetë. Si kini mujtur ju,
pa asë një artikull, sepse përshikusit duhet të themi se edhe Nertilin e Gjakov me vite i ka bojkotu prodhimet serbe, por në fund është dërzu ndaj konkurences. A do të dërzohet Sulejman Neziri? Sulejman Neziri do të dërzohet vetë kur të shkon botën tjetër. Tregon arsyet. Arsyeja është kjo. E para pikë s'kam shka të dërzohem. Pse? E ku pas një problem rrëfurnizimit e kompjotë. Po flasë për rrëfurnizimit. E ku për diska tjetër. E ku pas një problem rrëfurnizimit që nuk u mujtë me bon zavendësim. Zavendësim. Në artikujtë Serbijës, vetëm Coca-Cola-n. Coca-Cola ka qenë brand. Coca-Cola një ko o prodhu edhe në Gjilan. E kanë hjek. Kush e ka hjek, do të apysën politikën, se unë nuk e di. Gjilan e ki fjallin të kjo kompania ja faqan. Po te... Arsicola është ajo. Arsicola, po e ka prodhu edhe Coca-Cola-n, ku morrën e, edhe Coca-Cola. Po ja ka hjek. Pse e ka hjek, aty e ka hjek politika, arsye të atore nuk i di pse e ka hjek. Shko ma e mira që na e kemi poste edhe në Lypjan, Coca-Cola-n, që e prodhu e. Në kohën e kalume, vitet të dheta. Vitet të dheta, dhe në fond të luftës. Po. Ka punu. Po, ku të nërë e kanë shkatruhe. Zotin Neziri, e ki poste edhe Shvepsin në Tiranë. E kena poste, e kemë Shvepsin e kemë edhe sëtë. E ki, për nuk e ki cilësis që është ka të pasër fabriken e Doanit në Gjilan. Ne vetëm po i bujmë pytjen si po ja delni që t'i knash një konsumator të qytetit të izoj. Unë e tash, vetëm e Coca-Cola kom pasë problem, njëm t'ja dalë shumë mirë, pse? Po pse, si e këtë të zgjidhje? Ka pasën zgjidhje, edhe kom pasë zavendësimin. Po zavendësimin ku keni bo, a keni bo me shmi marçfajt, apo si e keni bo zavendësimin? Pa mbarësish, fashmi... Se gjithë dhe, po në regullë, unë e për jo kuptaj, po pse thëjnë atë gjithë mund, i blenë produktet serbe, popli, po thëmë, po flasë me gojnë e popli. Po popli i blenë... Për prodhimet serbe në matë lira, e në dhe matë sigur, ta. A dim pëse në prodhimet e serbe matë lira? Nuk e di. Po nëse se din, unë e pa ta tërgojnë. Vijat e veçanta i kinë Serbi për Kosovar. Nëse se din ti, piti shoferat që i binë, malë ata tërgojnë. Prishet molli, ripaketohet, vjen, qeveria kontrolë si banë hiq, pse është dikush i lidhë për qeveritarëve tonë, e ka interesin, edhe gjuje se këta e hanë. Edhe qështo të shkuhet, pjotëm. Unë e du me ta thonë, shumë shqip këtë punë, nuk përflas nga politike. Sa ju janë mirë njës prodhus të vendor, tash përkalen një pytje tjetër. Sa ju janë mirë njës prodhus të vendor që artikujt e tyre, prodhimet e tyre, me një fjallë, i kanë matë sigur të në plus center, se sa në një kompani tjetër spjace e ke emnin, kur aty e ka konkurencen. Sa janë ata matë sigur? Ata e disojnë matë sigur? A i përshamull të amori meken, prodhimet e fluidit, apo jafa championit, nuk është së kërmi pas në plus center, së kërmi pas në Viva Fresh, përshamull. Po, jo, ta është i përshamull mështë, me gjithë se kjo është intervista pas që zhvilloj me televizionin një juj, po përndona me gjuhën soma tafërt për putë. Po është problemi këtu, do t'jetë rasti që do shkojshë dhe ti pëtë që prodhus vendorë. Ta është du t'a lidi vetëm një shamëll. Në 10 markete tjera nuk kanë mundësi me bon, përshamull, ta morëm ujnë e Klokotit. Ujnë Klokotit, së shesu në ujnë Klokotit këtu në plus center, në 10 pikat në vaja nuk shqitet. Pse? Se nuk ka konkurencë ujnë i Klokotit, nuk e ka hebën, nuk e ka rosën. Rosa shkon me kushzimet e trektarë tënë, trektarë të ndershëm, që asë telefonin se nëllin ditë në të vojnë me Serbi, që ta trektarë që punojnë me Serbi. Edhe tash e ki fjallin në pasë... Edhe tash! Pse? Qypse? Pse tutën që pësën përjesin gjohë? A është shtrajtimin i 100%. Bo leti shtrajtimin që o të qitë burë, a është shtrajtimin pa ta pjasin për me prungë, të lutëm. Por në, vetë nëse kalën në rrugë ilegale. Ata, po në... Këto e din shteti. Po në du me ta thonë, kur s'ka kalën rrugë ilegale. Ata me kushzime kanë morë rrujnë rosa. Coca-Cola i përket ujtëro, ujtë rosa i përket Coca-Colas. Nëse ti si trektari... E ke blenë Coca-Colën, e ka një detyrum me marë edhe... O detyrum e të adhonë edhe një palet ujë rosa. E mirë, pytje konkrete, po nëse ty të ka detyru, të ka detyru, po a mu me qytetarin me detyru me marë ujë në rosa, konsumatorin? Po veç pak. A mu me shti me detyru në qendrën? Po une përqatarësion e... Këtë me thonë, me pas një vedesim, cili është mendimi juaj? Mendimi e mo... Nuk ka dhe fare rëndësi atër toksa? Jo, atë nuk ka fare. Por mu një rëndësi është shumë e madhe. Pse është rëndësi e madhe? O rëndësi e madhe se qytetarët e komunës Ferizajt, po edhe ma gjërë, du t'i falenderoj gjithë, diasporën, sportistët të gjithë du t'i falenderoj. Pse? Ata jënë vedisu, sot unë i kam ofër 10.000 karta, 10.000 karta plusit që janë të regjistrun me kartën e plusit konsumatorët, ata 10.000 tash edhe e gëzën drejtën e 2%-shit.
plus centar. Kur e gëzojnë atë drejtë? Gjatë çdo blerje apo bonusi? Gjatë çdo blerje. A gjatë çdo blerje? Çdo blerje që e bojnë, për shembull i merrni 100 euro i ka 2 euro. Aty për aty bëhet. Aty kompjuteri ja don ato, pa problem. Mirë shumë. Domethënë. Dhe konsumatori nuk është i zgjënjur kur. Halo reklam s'kum pas unë kur market tam po një artikël. Edhe nëse për shembull një konsumator an kohë të plusi që e ka pru qëtë reklam e këthyje, unë edhe shpenzimet e rrugës ja paguaj, pa mbarësisht për qëllë qytet ka ordën. Pse nuk o fojë konsumatorit se ka ordën, ka morë një sok për shumë të prishun, edhe do të me taktysu, pse me hongër një sok ka morë. Cilat jenë raportet uja me komunën e Ferizajt? Me komunën e Ferizajt, unë i kom raportet e mira, se unë nuk kom këtë. Sa keni inspekcione? Inspekcionet i kem unë edhe shpeshe dhe thomë, inspekcionet vinë të unë bajag i mirë. I falenderoj inspektorat e komunës Ferizajt se më japin edhe këshilla se ka mundësi unë këtë sanet mos më ditën. Po, nuk jam për këshilla ato unë shkaj di, se unë i krypun vet. Se me dhonën e tokës 100% kur e vendosi qeveria Aradinaj, e për mua ka qenë një shtet i përmun për s'dyti. Pse? Para se më vënë tokësa, më s'u vënë tokësa, më duket na lindi. Kush na lindi? Na lindi ushtria e Kosovës u vënë me 14 dhjetor. Po. Që janë një punë shumë e madhe për kombin tonë, ku që kuptan, është dashtë që të qohën edhe diaspora, edhe popullata e Kosovës, edhe rinia, këtë të apestojnë atë ditë. Se, unë e di shka unë shtushtria, e kumë kry ushtrinë një Shugoslavi, Koprivnicë. Po të tënë nuk e di, kisha pos dëshirë që të gjithë këtë rini, ta qoj bile 3 mujë ditë në të bojnë një regrutim në ushtrinë e Kosovës. Të tjetë shumë ma mirë për ta se atëherë e din shka në shteti, shka në familja. Po, fati ju në ke që u lidhë me këta, du t'i përshëndes shtetet e bashkumet Amerikës, se pasha një zatë, mas me konë shtetet e bashkumet Amerikës, që të unë të jashtë intervjisën këshëm dhe unë. Vjen ke që për ta thëmë, po, kom që vesh me fulë realitetin, unë të shesha, në ashta nuk o që ashto. Pse dalin të lëftetor, në kena lëftu. Por kënë lëftu më bërbur, a kënë lëftu tipu, me konë deri sot ti i dho ushqim, qëfar ushqim i dho ushtërisë Kosovës? Qëfar ushqim i dho e policijës Kosovës? Kuj kemë policijën e Kosovës, halon nuk ko sigurim shëndetësor, shka do të të sigurim shëndetësor? Një ushtarë me nëvësmu, ose një policë me nëvësmu, ku do të qëka në i gjori? Me gjëse, unë i falenderoj, si ushtarë, si policë, se jënë shumë sjelëshumë. Kur së më kanë denu mu asë në Prishtinë, asë Ferizaj, ka kumë vesë, pa e bon gabimin. Ato shkam kanë denu, gabimin e kumë pagu, dhe u kryma beti. A, shteti si shtetë, kur nuk o konë në gjende, shamën, me abo një sigurim shëndetësor, një policit, ose një ushtarit tonë, që ka shkue e ka ishy me malë të Serbijës, me vite tëra, gjysa e popësit në fka helmojër borë. Kanceri ma i zhvillun, që është në Kosovë, nuk o kërkun në botë, ruzën në tëpësor, ta morru me numër të banorve, nëse une këm gabim, në ta qesin statistika që zdel, kanceri ma i zhvillu në botë në Kosovë, hade une t'i flasëm. I kemi dhe termocentralit në Bileqë. Pa më varsis nga ajo. Mirë. Qka ofrën përveç artikujve që i keni të importuar dhe nga prodhues vendorë, qka ofrën plus center, sepse keni edhe restoranin, pastaj keni prodhimet e bukës, dhe me qera fjalla për shtrajtime, buka ende në plus center, 500 gramshe ofrohet me 30 cent. Dhe mendoj që edhe kualitative. Unë jam... Cilat janë ato shka ofrohet plus center? Du të lidhëm dhe të me dhe pak. Unë jam bisedime me një kompani amerikane që me siguri vitin arshëm ose mas një vitin dy do të asili edhe grurin pej Amerikës edhe milin. Do të asili grurin milin. Milin e bojnë këtu se kemë u lebal. Me gjithse dihet na e dim ketë se që shka orderi sot mili, e din ketë popli, që shka nërë produktet për servis, e din ketë popli. Ska në poska jam bojnë se kanë qenë menese. Por sa i përket shtetimit bukës. Kjo për mendimin tem kanë qenë një absurditet shumë i malë, kure ku më dëgjuhune, që na për shumë furat Kosovës. As dy dit nuk kanë prit. Nuk kanë prit as një dit. Edhe e kanë bon shtetimin e bukës, kjo për mu ka qenë absurde. Pse? E kanë pas një migjë. Ka qenë, thënë, në borë gjesiri, thëshin për para, në Gjermëni. 3 vjetë. Ka ne në Gjermëni, 3 vjetë ka hongër kumpira. Shka do tëtë, vetëm kumpira, s'kanë pas kumpira, kumpira dhe ujë me mojë shpyrtin. Të na, 3 ditë shqiptartë, mërëna 3 dite e shkelë në shtetin e vetë. Qatë të fura që e kanë jetën matë mirë, se këjtë qytetarët e Kosovës, sot e kanë jetën, qatë të fura gjitë,
që na kanë myt me adetiv. Adetiv nuk hargjën këtë Gjermonia, shka hargjën Kosova. Vete këm këtë lajme këm dëgju pi Gjermoni, pi Gjermonde. Ja për ka thonë njerë dhe ngojë, ku po shkon gjithë kjo adetiv? Pse? Po ju e një 2 milion shqiptarë. Po ju adetivja prish luktin. Pse prishin? Buka e dopt, se buk dopt s'ko. Po shamë të përmarë gatimi bukës dopt, ta prish edhe luktin. Kjo shumë e vërteta. Ata nuk kënë gjendje me shtyje bilim një mujtet. Plus centari, përshëndes të gjithë qytetarë të komunës Ferizojt, edhe ma gjërë. Buka nuk do t'hyp kur këtu, vetëm kur ta merë një vendim qeveria e Kosovës, o bu buka një qmim qeverin e Republikës Kosovës kretë, atëhere ati vendimi unë nuk do t'i iki edhe do t'a bëjë, për shamë të bëjët 50 cent, 50 cent do t'a bëjët këtë Kosovën. Për ndryshe, unë vetëm ka mundësi mas 4 mujtë ditë, 5, nëse arri qëllimet e mija, që edhe do t'a zbriti bukën. Jo me mojtë me keshme. Nëse arrin marveshje. Nëse arrin marveshje, sigurisht. Qka ofrën tjetër Plus Center? Po, Plus Center... Prejsh prodhimeve të bukës. Sigurisht se ka dhe interesim për qytetarë. Jo vetëm prodhimeve të bukës. Për qytetarë ofrën shumë sene. E para pik në e kemi, për shemëll i kemi 3 pikapa kumba, si tojnë. E kemi numën e recepcionit 045 4125. Ata vetëm të këto mund me dërguhe një mail edhe i shkon mollet e shpia. Pagesën mundet me banë bankë, pa kur farë problemi, ka drejt me reklamimin e mallit, ka drejt qka do që typ na jemi në shërbim të konsumatorit. Po me ndoni për artikuj? Për artikuj po flasë. Po. Për gjithë artikuj, gjove ta që. Po, po. Plus e kemi kuzhinën për kuzhinë, të plus senta nuk kom shka flasë se qytetarë të dinë ma mirë të komunës, Ferizojt. Plus e kemi mishin që për shemëll disa gjallarë kanë shku dhe kanë banë, beliju pa ta thonë, dyqysh, si në hajgarë, thash, mërë ju besinit të mbesu, sinit të i besu kërkuj, shkoni kësë në vetë, kanë shkuj, kanë qyra që shprejt mishi, ku bëhat mishi, në gjelan, është një kompani shumë e mirë, dyqka të në të që edhe mishin që e marrë në këtë vendurë, nuk marrë mishë Serbijës. Po, po. Kjo, do të të që... Cilat jenë aspiratat e juja, përveç asaj që folet me shtetë, që thatë që dhe të bëjqë mos me siguru grunin nga shtetet e bashkurat Amerikës, që në tjene aspiratat tjera në izgjerim? Po, aspiratat e mija jenë me të thonë drejtën ma shumë të e kam problemin e kakullës. Të thonë për kështë shumë sinqeresht. E kam quë e tash në përmjet... Se, zëtë në zirë? E kam quë në përmjet Qeverisë të Republikës Kosovës, Ministrisë të Rektisë, një shkresja kam quë e kakullës në Tiranë. Halo për gjigjen nuk pa ka këtuje, me 5 janë marë masat, për vendosjen e taksave 100%, me gjithse unë edhe orin e kështë në orin. A është ndalume blerja Coca-Cola-s në Tiranë? A është ndalume. A është ndalume. Për popullin shqiptar është ndalume. Se në më mirë do të me morë... Se nuk është për Pepsi në Gjirokastër, Pepsi Cola. Po burë. Po për ta bëj pytje. Po ti ma bëm pytje mu, po unë për ta thëmë shumë shqip. Se është monopol. A di ti shka monopoli? Po. E ka vetëm një njeri. Po qaj njeri mërë burë do me fitu, se ka kone. Po mirë, mirë. Nuk e ka problema do me fitu, a fitën Shqipnijes ko? Nuk kemi në rrjedhat... Se unë me konë vend Shqipnijes, unë me konë vend Shqipnijes, rralë qytetarë që i kshalon me shkjela të shkjela. A është zone lirë Kosova me Shqiprinë? Sa më lirë i kanë mojtër dy qeverit? Po farë zone lirë. Me paskon zone lirë, e dira më nuk në kërë gjinu, ne vedhe një kufi. A ne vdhe? Ate kanë nuk për Kosovore dhe për Kuksin. Ata e vnun edhe një dogon... Mërli e gojnë e dogonës, po ne vnun kufinin, taksën, shka së këndosh që të kome vnun taksën. Taksa kur të vendoset, ne të vendoset ka ka autobone këtë Shqipërien, edhe këtë Kosovën. A keni fjallin për mi shfrytëzu autobonin? Po normalisht, ata është pëdut me pagu taksën, një kamion pagu në 50 tera, me shku me orë, ka shpenzime, rritët, qmimi. Nuk e ka ditore, zotin e zirë. Qës ditore? Mujore. Ka mujore? Mujore ka zbritje. Kus e ka zbritje? Zdo... Hypi kjeri, shka ti ditore dhe qëra qështë po vjen? Nëse o me mujore ka zbritje, autobusat për shaman nuk e ka në të qmim. O, ne po flasë për qytetarët jenë qka tru. A, për qytetarët po. Po qytetarët e monë shteti, nuk e monë autobusje. Jo, i mendova për importim të mallrave. Po edhe për importim të mallrave, pse me pagu? E ka një zbritje, po nuk e di ju në pse. Për shka? Nuk e di. Jo, me se dishti ju në di. Për mirëmbajtje. Jo, nuk o puna mirëmbajtje. Por në? Po, rrit kërkesa me Shqiprinë. Fillum na me shku na trektart, me mojnë mojnë në Shqipnis, edhe shka mojnë në Shqipnia me njerë, hajtë, më stila me ordën, na ka koqitën. Politika, jo populli Shqipris. Po, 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 kuptojnë. Se sa e shesu në mojnë në Shqipris që tu, pa mos e shes, po të nësin qeresht. A mërë një pëmë dhe përime në koks? Morën pëmë përime në koks, pa problem. A kini nëj problem? Verës, nuk e problem, se e bin, ka përfasi që e bin. Përfasi. E bin edhe këtë. Dhe të qështje primore është Coca-Cola. Coca-Cola nuk mëjme morë.
Unë s'po. Dhe si e keni gjetur zgjidhjen? E kom gjetur zgjidhjen nëpërmjet Kuksit. Shkojmë lidhen apo lokale të Kuksit, Coca-Cola. Megjithatë paske këtu. Po, mos normali mua edhe 50 herë më boni komplet unë çerbisë marr edhe 500 euro. Se kam atë problem, lutem. Unë zgjidh për e ka kuptuar dhe konsumatori që e blen mas trajta. Edhe ne po ju kuptojmë. Krejt është në rregull, tash vetëm për fond. Cilat janë aspiratat tuaja edhe një herë për këtë vit? Raportet me qeverinë nuk është që keni pasur disa vizita prej ministrit. Nuk kam raportet që jam e kërkanë, as me qeverinë as kërkanë. Sa do ta dëmtoj imazhin e marketeve tjera vendosja e flamujve afër produktit të vendit të origjinës, sepse nëse shkojmë nga kjo logjik, MTI-ja po krenohet që ka vendosur këtë ligj. Por në praktik të shofim, a janë vendosur flamujt në përqendra tjera, sepse në plus center nuk do të jetë asnjë. Jo. Mund të jetë i Maqedonisë, Kroacisë. As i Bosnës nuk mund të jetë. Nuk e di për Bosnën sa e kije atë tokë. Ketë fjali, nuk e di. Ketë fjali do ta them kështu. Kjo mos. Sepse nëse shkojmë nga ajo praktika atë do të. Nga ajo praktikë flamuj. Jo veç pak kjo. Qendra tjera, çobis. Po mushet flamuj, këtë e zgjedh qeveria. Po si pritet reagimi i qytetarëve? Kjo po na intereson jo qeveria zotë në. Jo. Qeveria ka marr vendimet. Qeveria ka marr vendimet. Na si qytetarë kemi dorë. Para se me dol te qytetari. Qeveria duhet me zbatu këtë vendim. Jo, qeveria ka marr vendimin. Po vendimin e ka marr, po qeveria duhet me ndëshkue tregtarin se se vendos. E vërtet. Po sa do ta dëshkon, do të shihet ndarmën. Po ndarmën. Apo kupton? Unë po foli si ju e pritni, unë po. Unë kam prit veç pak, unë kam prit të shumë mirë, po tëm sinqerisht. Ju unë çisë kam bojtën. Është folur në fund dhjetorit vendoset, kjo tash ka filluar në janar. Ka filluar në janar. Ju edhe më herët e keni pasur. Unë kam pasur edhe më herët vendosen pa problem. Nuk e keni pasur çfarë problem, po unë kam hollin ta tjerë si do ta ken. Dhe reagimi i qytetarëve. Unë ta thash ta tjerë. Për mendimin tëm ta tjerë që e vënojnë atë flamor, për shembull Serbisë. Është absurde. Unë e po them që nuk do ta vendosin zotin e zi. E kanë vendos. E mirë. Lutem, veç pak. Unë kam fakte. O vendos në TC, o vendos në Divan, Super Diva. Në ti ku Serbisë vendos? Po, jo, unë vendos. Flamuri Serbisë vendos. Në Shqipëris, po ku dominon? Ha? Kush dominon, se unë e pe di që vendos. Ai, o vendos, po sa do ta, me qëfar syri do ta shikon qytetari, në tjetë ndërgjegje në qytetarit, jo tregtarit. Unë po foli për flamujt që vendosin te artikujt. Te artikujt. Jo një. Jo një. E në me qindra. Ju mërë me qindra? Unë e gjeri sot e që e disa flamuj. Nbi 30.000 flamuj këmë prejnë marketin tamë. 30.000. Po atër, 30.000. Mërë jini me kamerë tash. Jo nbi 30.000 flamuj. A i kam i vënu tash 300.000 flamuj të Serbijës. Këtu bëhet këtë Serbi, burë, në të tu të qemi të Serbi, në të Beogradit. Letë bëhet Serbi, qytetari vendosi fundit. Po, është shumë e vërtet, edhe unë me ty jëmë. Tash, edhe ne presim ka produs vendor, ta bojnë propagandën e tyre, kanë mjetet e informimit, produs vendor i ka kopën. E po të lutëm. A, të lutëm. Ata e nasim fajtor. Jo, atë pak, po pëzën së fajtor. Ne ju falenderojmë shumë. Para se me mbyllën këtë emision, dhe isha të përshëndes familjen time, thamë sinqerisht, vajzën që kam në Gjermani, ka të redjemi dhe dhonë i përshëndeshëm, vajzën që kam këtu punon të une, djemët, misht, shokt, gjithë qytetarët e komunës Rizaj, gjithë qytetarët e Kosovës, diasporën, lobin, sportistat, do të përshëndeshë dhe, a i pat dritën kukaj, si pat a i që... Trajneri. Trajneri. Po, me Majlinden. Me Majlinden Kelmendin, që neve në i ka... Në i ka bon, në i ka rritë zemrën e shpyrtin me ato medale, që më përmendimin tem, shteti ka bon shumë pak për ata njerës. Se dritën kuka është për mu njeri shumë i madhë, ta thomë shumë sinqeresht. Në fond që u falem dhe juve shumë si televizion, do është zoti shola, ta shetute, shkon puna morë, ta shetute, do është zoti shola, vedisot edhe këj popull, e dilë shka po bon, e ku po shkon, do është zoti shola, edhe këto banesa që janë maru, që gjysa i kemi thot, ma nuk mollim, nuk morim bloka Serbisë e malë Serbisë, po kemi bloka bëllë, kemi lepak bëllë, jo me nërku me në akuzu trektartë, me thonë që këmë maj mirë se harrova dhe një të thëmë, se të gjitha brendet, Serbia që i bjen me prapavi, pse i bjen me prapavi? Të gjithë, për shamëllë, qënë me një placë, një që paleta bloka, ja le bakshesh për shamëllë, 10, 15, 20, veç për mishit, së mu më ka ndodhë, merë thot bloki Serbisë o maj mirë, mu më ka bon. Pse ka interesin, se ka interesin ai me punu për këmbe, për feje, për dine, për imon, lejak ma vetë. Na jem pa dine, pa imon, pa feje, se si ku ta këshumë posën, dine, në imonin, në fejen, s'ki shumë bon që gjende ku jem. Dalin në gjallarë të në fund, du me përfëndu pak me gjallarë,
ndoshta i vjen kritik, dalin në rajnë poplin, thënë, na jenë 90% musliman. Por me konë 90% musliman, unë duhet të japë se i gajnë vishtja hoxalarve. Asë një lokale nuk duhet të mbyllum. Krejt do t'i lanë qelë, do t'i vendosëm vetëm një shtogë. Në derë, qështu, edhe qaj është musliman lakë për muaj. Në fond që falenderoj shumë. E zotëri në zirë, ne ju falenderojmë për realizimin e kësaj interviste, ju dëshirojmë shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista me zotërin Sulejman Neziri, pronar i Plus Center në Ferizaj. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj.